Deçani e plava nuk po lidhen dot me njëra tjetrën. Rruga që i bie afër manastirit të deçanit, punimet e së cilës ishin ndërprer pas kërkesës së krerëve të këtij objekti fetar, tash nxiti kundërshtime edhe në mes të nivelit lokal e atij qendror. Kryetari i kësaj komune, Bashkim Ramosaj, për këtë arsye i u drejtua me një letër publike tre institucioneve kryesore të vendit, presidencës, kuvendit e qeverisë, me kërkesë që të vazhdojnë punimet. Komunës së Deçanit ti lejohet ndërtimi rrugës R108 në 5 km e zonës së veçantë me parametrat standarde duke u mbështetur në buxhetin adekuat. Të njëjtin mendim me Ramosajin e ndan edhe paraardhësi i tij, ish-kryetari Rasim Selmanaj. Ky konsideron se rruga duhet të bëhet me deomos pasi që ligji në të cilin thirrën klerikët fetar serb nuk është pengesë, sikur që nuk ka qenë më parë kur ky drejtonte Deçanin. Selmana është kundër që kjo çështje të diskutohet edhe në bisedimet në mes dy vendeve. Është gabim katastrofal i kryeministit tonë nëse pranon që në dialog me u diskutu çështja e rrugës Deçan-Blok, kjo është çështje e shtetit të Kosovës, dhe absolut se duhet më u bisedu domon në nivel ndërkombëtar. Historianët e kësaj komune po thonë se deklaratat e Vučićit janë ndërhyrje në punët e brendshme dhe se zgjidhja duhet të gjendet brenda kufive. Ne i kërkojmë kryeministit që mos ta diskuton këtë çështje, sepse në fund fundit kjo është çështje që duhet rregullohet me ligjet e Republikës së Kosovës. E një historian tjetër po vlerëson se kjo çështje me qëllim u politizua, pasi punimet nuk e dëmtojnë në asnjë formë manastirin. Nuk besoj që do të del ndonjë ekspert edhe do ta thotë se rruga pe rrezikon manastirin, sikur ta rrezikonte manastirin të partë, edhe ne historiant do të ishim dalë se ajo është vlerë për bashkët. Kundër ndaljes së punimeve ka dalë edhe lëvizja vetëvendosje, të cilët këtë e konsiderojnë të dëmshme në shumë dimensione.